Ministrat e jashtëm të vendeve të bashkimit Europian janë bledhur në Luksemburg për të diskutuar për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në përfundim të këtij takimi nuk pritet një vendim përfundimtar, por kryediplomatët do të publikojnë vetëm një deklaratë për rëndësinë strategjike të Ballkanit për Europën. Përpara nisjes së takimit, kryediplomati italian u shpreh se në qendër të diskutimeve do të jetë votimi në Bundestagun gjerman, i cili u shtypur në muajin tetor. Kuestioni sono soprattutto legate al voto al Bundestag. Do të diskutojmë në lidhje me votimin në Bundestag, i cili u shtypur pas verës, dhe më pas do diskutojmë për procesin e hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërsa ministri gjerman për Europën theksoi se Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet dhe negociata duhet të hapen sa më shpejt. Për ne, strategjia e zgjerimit mbetet e një rëndësie të veçantë. Sot do të diskutojmë për raportin e Komisionit Europian për të cilin luaj një rol shumë të rëndësishëm zhvillimet pozitive në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut. Në këndështrimin tim, detyrat e shtëpis janë kryer, janë përmbushur. Maqedonia e Veriut shkroi historinë me marrëveshjen e Prespës si një shembull për guximin për zgjidhjen e konflikteve. Bashkimi Evropian nuk duhet humbas besueshmërinë. Ne duhet hapim negociatat sa më shpejt të jetë e mundur, si fillim i një rrugëtimi të gjatë e të vështirë. Kjo ka të bëjë dhe me stabilitetin e këtyre vendeve. Edhe Rumania, si kryesuese e presidencës së Bashkimit Evropian, mbështet çeljen e negociatave për Shqipërinë. We have to put conclusions on the Duhet të vendosim për konkluzionet e raportit të Komisionit për zgjerimin. Rumania ka mbështetur prej fillimit të presidencës së Bashkimit Evropian rajonin e Ballkanit Perëndimor për zgjerimin, sepse ne besojmë te procesi i zgjerimit. I njëjti qëndrim vjen dhe nga Austria, ku kryediplomati theksoi se Shqipëria i ka përmbushur kriteret për negociatat. Duam të japim një perspektivë të qartë për negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Do të jetë një debat i vështirë, por duam të japim një sinjal të qartë. Maqedonia e Veriut i ka përmbushur të gjitha, edhe Shqipëria i ka përmbushur detyrimet. Takimi pritet të zgjasë, pasi do të debatohet edhe me vendet skeptike. Holanda ka dalë kundër hapjes së negociatave me Shqipërinë, pasi e konsideron atë si të parakoshme. Qershorin e kaluar, vendimi u shtyp pikërisht pas skepticizmit të tre vendeve, Holandës, Francës dhe Danimarkës. Komisioni Europian propozoi hapjen pa kushte të negociatave për Shqipërinë.